Pas 68 vite së shuri bonifikuar fusha e Maliqit. 650 km nga 830 kanale vadice e kulluesi që ka fusha e Maliqit janë pastruar. Projekti i ribonifikimit të një prej fushave më të mëdha përfshin edhe thellimin e lumit të vogël me 70 cm nga ura Maliqit deri tek tyrbeja e Goçës, me një gjatësi 3.2 km. Për drejtorin e drejtorisë rajonale të ujitjes dhe kullimit, Genti Ali Çkolli, ky projekt rikthye normalitetin në fushën e Maliqit duke eliminuar rrezikun e përmbytjeve. Të vjetë drejtoria jonë e ka bërë njërë pastrimin dhe zgjerimin asaj pjese, por duke qënë se pjesa tjetër nuk e lejonte ecjen normale të rrjedhës së lumit, ka bërë që aluvionet ta rimbushin dhe po bëhet dhe pastrimi asaj pjese. Shpresojmë që brenda fatit 3 muajor që ka pasur projekti deri në fund të muajit gusht, çdo gjë të ketë mbaruar dhe të themi që në 90% do zgjidhim një pjesë problematike të fushës Maliqit që përmbytej si shkak i moskalimit normal të rrjedhës së lumit të vogël në gjatësinë e vet. Për shkak të mos pastrimit të kanalëve kulluese dhe të mos thellimit të lumit të vogël, për mungesë fondesh çdo vit në stinën e Dimrit në fushën e Maliqit përmbyteshin nga 200 deri në 500 hektar sipërfaqe të mbjella me kultura bujqësore.